Ka thënë poeti, si ka mundësi mu ka në vërtet në trunin e njerit diçka, nëse ka nevoj më argumentue daljen e ditës. Shiko, dhe Shekhu Samdemije, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, shpesh e përmend të këtë poezi. Wa kejfe jësihu shejun fil edhani, i dha htajë e nëharu ila delili. Mara kështu, dhe. Njani për njerën thot, mi disë ditës, mi disë drejkës. Thot, unës jam i bindë se anë dita. A ki dhe një argumentët, Allah. Shka kemi thonë qëti? Ha? I thu qatë me i pak më dhe 2 km maraton, është një vend, i thojnë spitalit qmenve. Hinë qëto. Ski zi dhe qëtër me ta. Unë me të kalëzu se tani në mes dita. Apo? Apo disa për njerën thot, unë jam Mehdija. E di i hune. Këto vëzër duhet mi qunë spitalit qmenve. Nuk mundet. Apo? Andaj dhe njerë vëzër duhet njeri ju mundal. Që kjo, a du të mu argumentu apo jo? A du të mu argumentu apo jo? Por shemu, neve do të dhim të një prej gjurmëve të Muhammed a.s. Pse ka thonë sallallahu a.s. Ma semi'a bi min jehudijin wala nasranijin. Nuk dëgjon për mua një jehudija apo një krishter. Pastaj nuk më ndjek mua vetëm se hinë zjarë. Qish ka mundësi dhe zërë? Kush është Muhammed a.s. në atë nivel që një jehudi veç me një për ta edhe nuk i shkon pas hinë zjarë? Kanë thënë djetarët lijen në hulmupin. Sepse ti kur dëgjosh për Muhammed e samë dhe historinë e ti, a duhet a lamet të folë që japin nga mara? A më në banti një ditë Muhammed e s.a.s. A më në banti një ditë Muhammed e s.a.s. Dhe zër, ti qejf e së në banë sa ka po a i bëtet. Ha? A dhe ka qeni liber e shkruar në historinë më arshme, ka mërmen djetarët, se njërën për djetarëve si Ibn Hibani, e ka shkruar një liber dhe pëse libra nuk kam rritë të këneve, një misunetet të namazit Muhammedi s.a.s. Një misunetet, mëna një namazit, një misunetet, që ja ka tregu zoti vetë të bare kjo e tala. A me të qefe, argëtime së në banë, në ditë sa ka bëhaj adhurime. Kjo prej fakteve të Allahu, që kjo për nga mërë, së në dhe bëhë këta dikush. Të i bukë së në ha, qefe së në banë, së në zbavitësh, sa ka bëhaj i badet, sallallahu aleyhi wasallam. A dhe që ka thënë alai sallallahu aleyhi wasallam, jehudia veç me një për mu, veç ka zoni, ka dalë Muhammed e sallallahu. A ka dalë apo? Sistemës të më vjene pas, hinë zjarë. Pse? E dejaj. Dhe kështë të ku e dejaj? E dejaj? I shkrumë në atjen liber? Se qëfar cilësi ka Muhammed e sallallahu? A dhe zëtë njerë, për që i shëfë disa njerës tojnë, mu alau se kam qartë, në po lumë tojla, une e du të vërdet, am alau e më të e gjithë. Qish, alau, tja, me ndonë se Muhammed sallallahu, kur ka thonë një jam pengambar, aji, në koni dyshim ta? Apo? Se kjo është me anaja. Kur dhe thotë, hulumta, alo, Allah, hulumta, që ka më hulumtu? Kjo në rëna cak? Hash, alo, kele, andaj shëfë se një, andaj dhe shëjë kësëm dhe mi thotë filozofia si dhe rrëth kufrit. Që ti pari si dhe? Se kur thotë, huto ju, hulumta, zbulo, dysho, e është me dyshuën vërtetat Allahu të bare kjo vëtëana. Andaj ka thonë poeti, se nuk ka mundësi mu argumentu diqka, së mu e diqka mu ka në argumentu me nëse duhet mi thonë dikujna, shiko kjo djel dhe kjo hana, ta është sot e shtun. A mund është me e vërtetu dikuj se sot e shtun? Thotë si besoj, as kalendarit, as telefonit, as ku gjo i qenë. Që shë e vërtetu, vëzër? Apo? Êshtë kur mi e vërtetu ati personit i cili thotë, unë jam mesin e dunjajës, matë ti. Apo? Nëse unë i thamë qëtu, unë jam mesin e dunjajës. E ti thua, ki argument, do gjo? Unë thamë po matë. Po që shë e matë? Në s'ki mund të adhajtë, do njerë vëzër, do njerë ahmaklë këtë s'kanë nevojnë, dhe mund mu zbulua, dhe janë qarta, edhe disa gjera nuk kanë nevojnë për argumentimë.